Hapin e parë për ta kthyer në funksion Kuvendin e Republikës së Maqedonisë ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila ngriti iniciativë në gjykatën kushtetuese, me çka kërkohet të rishqyrtohet kushtetueshmëria e vendimit për shpërbërjen e parlamentit. Vetëm rrugë është që sipas nesh të shkohet nëpërmjet gjykatës kushtetuese, pasi që vendimi për shpërbërjen vlerësojm se ka qenë jo kushtetues. Dhe fjallën e fundit duhet të jape gjykata kushtetuese. Mendojmë se kjo dhe tishtë rruga e duhur që mos të kthehet përbërja them aktuale deputetve me ndonjë vendim politik. Një iniciative atil është ngritë sot që gjykata kushtetuese e Republikës Maqedonisë të shqirton vendimin e kuvendit për shpërbërjen e kuvendit. Nëse gjykata kushtetuese sjell vendim që shpërbërja e kuvendit ka qenë kundërligjore, Haliti tha se hapi i parë që do ta bënin në kuvend do të ishte shfuqizimi i vendimit për shpërbërjen e parlamentit të cilin edhe BDI ka votuar. Nëse gjykata kushtetuese bie vendim se akti apo votimi që është bën në kuvendin e Republikës Maqedonisë ka qenë një vendim kundër kushtetues, atëherë mendoj se ai vendimi i gjykatës kushtetuese do të jetë udhërrëfis për veprimet e mëtutjeshme të kuvendit, por edhe të komisionit shtetënor zgjedhor. Haliti komentoi edhe idenë e liderit të PDSH-s për parlament dydhomësh, për çka tha se të jepet ide është mirë, por mbi të gjitha, shqiptarët duhet të ndërtojnë një konsenzus mes vete se në çfarë shteti duan të jetojnë. Ndërsa ekspertë juridikë që kanë shprehur opinione për Deutsche Welle në Maqedoni, dyshojnë në qëllimin e iniciativës së këtill të BDI-s. Sipas tyre, ekziston mundësi e madhe që shumica në gjykatën kushtetuese ta refuzojë këtë iniciativë me arsyetimin se bëhet fjalë për akt individual. Ata thonë se edhe poqëse të pranohet kjo iniciativë, duke marrë parasysh dinamikën me të cilën punon gjykata kushtetuese, do të nevojiten shumë muaj që të deklarohet për këtë iniciativë.